Blonit juroj mirë se ardhjen të ftuarit të edicionit qendror të lajmeve Ilir Kulla analist. Faleminderit që jeni në studio, por edhe njohësi mirë i çështjeve të sigurisë. Gëzuar 8 mars. Faleminderit. Në fakt e konsideruam si një edicion proteste për të kërkuar më shumë të drejta dhe me profilet veçanta grash. Italia në diskutimin ton të javës kaluar ti e para the në fakt që do fitojnë 5 yjet e Grillos. Çfarë ndodh tani? Si qeveris ka pavarësisht fitues? Se do si tjetë do qeverisin fitusit. Me koalicion të mundshëm. Pa natyrisht, sistemi zgjedhor në Itali me dy dhoma imponon që gati në 90% të rasteve do krijohet koalicion. Nëse një qeveri nuk, edhe si kur të fitojnë në dhomën e deputetve, nëse nuk arrin majorancën senat ku është gjithmonë me vështirë, është i detyruar të koalicionoj. Në rastin konkret, është i detyruar në të dyja dhomat, por gjithsesi, rezultati kanë zgjedhë një skenë politike historike ku gjërat do të fillojnë, le të themi, nga zero. Nga e para. Po. Çfarë e prodhoi këtë rezultat? Indignat, revolt, zhgënjim, dështim apo të gjitha bashkë? Janë disa faktorë. Një ndër faktorët kryesor është dështimi i Matteo Renzit edhe i partisë tij. Le të kujtojmë që vetëm 3 vjetë për para i fitoj 22% zgjedhjet europiane, sa askush tjetër më parë, dhe sot të qoj parti në 18%. Kjo ndodhi si rrjedhoi për përçarjes brendshme. Ju keni parë që në zgjedhje u krijua edhe një lëvizje që quajtë lëvizja e të lirëve dhe të barabartëve, ku ishin disa nga krerët historik të asaj partie, ndërta D'Alema, Bersani, apo dhe dy krerët e parlamenteve të dhomës deputetve Boldrinit dhe të senatit, Grasso, apo dhe personajët tjera të rëndësishëm të kësaj partie, cilët jo pak ndikuan rezultatin duke marrë një 3.6% në nivel proporcionali kombëtar, që është një numër shumë i madh votash, por duke pasur një ndikim shumë të madh në majoritar, ku sidomos në jug e majta italiane ka humbur shumë dhe kjo ka bërë që rezultati i lëvizjes pesuje nga jugu në qendër të jetë një rezultat i paparashikueshëm, spektakular. Ishte i parashikueshëm për vetë politikanët, sondazhet e kishin parathënë? Jo, problemi është që edhe në rastin e Italisë, ndodhi ajo që ndodhi në rastin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ku mediat reflektojnë dëshirën e tyre dhe shpesh vetë informimin e tyre nga njëra tek tjetra duke ikur realitetit, dhe askush nuk kishte para parë që pra koalicioni i majtë do dilë të kaj dobët, apo që Berlusconi do të ishte 6%-7% më poshtë sa Liga, ishtë Liga e Veriut, është Liga Kombëtare, e cila është me Matteo Salvinin. Gjë që do të thotë që nuk është çështje vetëm zgjedhjet, nuk janë vetëm çështje sondazhesh, por është mbi gjitha e rëndësishme të kuptosh klimën dhe të kuptosh edhe sistemin zgjedhor të atyre vendeve, duke kalkuluar që në rastin e Italisë është shumë komplekse, sepse ke një numër deputetësh dhe senatorësh që vijnë të zgjedhur nga jashtë, nga diaspora, por duhet parë edhe rajon për rajon se si shkojnë zgjedhjet, dhe kjo gjë dëshmoj edhe një herë tjetër që kur bën analizat për zgjedhjet duhet të ikur asaj, domethënë vetëm çështjeve të imazhit televiziv apo të duhet dish mirë realitetin terren. Alba Kepi që puna ndjek nga Roma thotë që sipas statistikave 16 të PD-s, le të themi, votuan për 5 yjet. 16% të votuesve të PD-s, të Partisë Demokratike të Rencit, se nga që quhet PD atje i konfuzojnë pak. Por unë do të kanë votuar për 5 yjet. Që është një rrjedhje. Është një rrjedhje e madhe, por unë do të thoya që nuk janë vetëm të majtë që kanë votuar për 5 yjet, janë edhe të djathtë. Ne nuk të kujtoj se 4 muaj më parë në Sicilië. Pa nuk është aventur të votosh për 5 yjet? Po jo, është një vot proteste dhe është një... Sido që tjetë aventura më e madhe ishte ajo që bëri Matteo Renzi 2 vjetë për para me referendumet. Dhe sot paradoksalisht ai do tjetë senatori, një senati që para 2 vjetë është kërkonte ta
Qartë. Ta hiqte fare nga ekzistenca kushtetuese. Një nga ekonomitë më të mëdha të botës ndodhi përballë dilemës apo kërkesës së ligës italiane që kërkon heqjen e euros aktualisht. Shikoni, s'pari ne duhet shohim çështjen e euros të Bashkimit Evropian apo të çështjeve europiane brenda BE-s, ne duhet ta shohim me sy të vërtetës dhe jo me sy të e të pëlqyrës, sepse ne shqiptarët themi gjithë ardhmja jonë është në BE, ardhmja jonë është në BE, por problemi është çfarë do të jetë dhe çfarë është sot BE-ja. Keni parasysh që liga lind në zonat më të pasura të Italisë, ku ndikimi mbi ekonominë italiane, pra i kompanive të mëdhaja, i prodhimit, i bankave të tjerë, është absolut, por edhe ndikimi këtyre kompanive në tregun e europian, pra duke llogaritur që Italia është tregu i tretë i Bashkimit Evropian, është gjithashtu shumë i madh. Dhe kriza e hasur në gjithë vitet e fundit ka bërë që gjitha këto kompani dhe gjithë ky realitet ekonomik të vuajë. Pra kërkon një dalje nga kjo histori. Duhet ta shfrytëzoj kohën në studio për të folur edhe për çështje të tjera, jo vetëm për Italinë. Duhet të jemi realist që nëse BE-ja, por akoma mirë Gjermania, e cila është le të themi lokomotiva e Bashkimit Evropian, do të kishte qenë më e arsyeshme me çështjen e borxhit dhe të krizës së borxhit me vende të tilla si Greqia, Spanja, Italia, të cilat janë jugu Evropës, ndoshta sot kriza nuk do të ishte këtu pas 10 vjetësh. Duket se topi i nxehtë i ka mbetur në dorë presidentit Mattarella, i cili deri nga prilli ndoshta do përpiqet të caktojë një kryeminist, një negociator, cilët janë skenarët e mundshëm, çfarë do të ndodhë? Do të ketë një qeveri për një vit, më pas do ndrojë sistemi, të shkojë përsëri në zgjedhje. Ka disa afate. Cili nga këto versione mendon që do ndodhë? Afati i parë është data 23 mars kur ata do të kryejnë senatin dhe do t'i japin do të vendosin presidentin e senatit. Dhe unë mendoj që presidenti i senatit do të jetë nga Liga, pra do tjetë i qëndër së djathë, dhe më vonë në fund muaj do të kryojnë dhomën e deputetve dhe kryetari dhomës deputetve do tjetë nga Levizia 5 yjet. Dihet ka emrat mundshëm që përfliten? Jo, për momentin nuk ka, do tjetë, ata do mundohen zgjedhin personalitete që kanë ndikim në publik, dhe më tej do të hapet loja e qeverisjes. Por unë, pavarësisht se sot është herët për të thënë, unë mendoj që edhe korelacioni i një majorancë të ardhshme qeverisë do jetë në këtë drejtim. Pra, do të jetë një kryeministër i propozuar nga një nga këto dy forca. Pra, OPS-i ose Liga. Dhe ndoshta me mbështetjen e të dyve, që do të japi një majorancë qeverisë vendit për... Për afër një vit? Ndoshta më shumë, ndoshta deri në zgjedhjet europiane. Pra një vit e diçka. Dhe do kërkohet reformimi sistemit zgjedhor? Paradoksi është se këtë sistem zgjedhor, që dha fitues Ligën dhe Lëvizjen 5 yjet, e kanë kundërshtuar po këto parti. E ka propozuar pikërisht Renzi. Po. Edhe tani këto dy parti janë fituese me këtë sistem zgjedhor dhe unë nuk shoh pse këto dy parti duhet ta ndryshojnë këtë. Kjo do të varet shumë nga rezultati i ardhshëm i zgjedhjeve, por unë kam dyshimet e mia që do të përsëritet rasti i Gjermanisë për një koalicion mes qendrës së djathtë dhe qendrës së majtë. Mendoj që tashmë janë disa faktorë në Itali që kanë kuptuar që nëse do ta lënë dhe një xhiro tjetër, sado është kurtër apo gjatë qoftë ajo, lëvizjet 5 yje në opozitë, në zgjedhjet e ardhshme lëvizjet 5 yje rrezikon t'i marrë të gjitha. Tashmë ata janë në diku në nivelin 33-34%. Ndrejtojnë dy ndërbashkitë më të mëdhaja të Italisë, siç është Roma dhe Torino, dhe është dëshmuar që sa herë ka filluar një lëvizje e cila është munduar t'i kancelojë ata nga pushteti duke i anatemuar, ka ndodhur e kundërta. Lidhur kjo edhe me problemet të perceptimit në këtë qeverisje apo problemet sociale e këto. Ka një kandidat 5 yjet mundshëm për kryeministër? Po përfliten emra apo është ende herët? Unë nuk mendoj që 5 yjet kërkojnë kryeministrin në këtë radhë. Unë mendoj që 5 yjet kërkojnë pushtetin. Kryeministri nuk e ka pushtetin në Itali? Po kryeministri e ka relativisht pushtetin. Domethënë në këtë moment Gentiloni është njeriu më i papushtetshëm. Sepse Italia është një sistem shumë i sofistikuar politik, por edhe industriale etj etj. Dhe unë mendoj që ata e kanë qartë që
Për të ardhur tek pushteti vërtet duhet edhe një xhiro. Thjesht do të jetë çështje llogarisë, si do të vihet tek pushteti vërtet. Duke bërë një xhiro total në opozitë apo duke lejuar që të bëhet një qeveri, por edhe duke mos qenë aty, sepse ka një problem që e ka thënë ditën e parë profesorësi Pesujeve, që pa ne nuk bëhet asgjë. Dhe kjo është e vërtetë sepse nuk ekzistojnë numrat e të tjerëve apo jo, nuk mund të dalë jashtë partia e parë. Edhe sikur të mbledhen, edhe sikur të mbledhen gjithë bashkë, me atë numër senatorës dhe deputetës që ata kanë, blokojnë çdo lloj lëvizje. Është do të kemi parasysh që atje për herë të parë ka vajtur populli në parlament edhe në në senat, domethënë. Shohim çdo të ndodh me Roman kur e drejton populli. E ka histori të tjera, besoj që ju kujtohet kur Romën e ka drejtuar po. Pikërisht, prandaj ato më erdhën para syve dhe nuk di sa mirë është po. Shqipëria, çështet tona të brendshme, negociatat me Detin, marrëdhënia midis Ministrisë së Jashtme e Presidentit të Republikës, si e ke parë analizën tënde? Kam ndjekur një intervistë të Ministrit të Jashtëm, i cili ka dëshmuar që ka përpjekje serioze për të qenë një staf i përbashkët negocues me qeverisë dhe presidentit, në kuadër të saj besoj ka qenë edhe staf i përbashkët? Pra emrat që janë propozuar që kanë dalë janë publike, janë emra që i kanë miratuar presidentin e ta? Besoj që çështje fryme më shumë se sa çështje emrash, edhe besoj që shumë shpejt do të kemi një konkluzion të tillë. Besoj që janë përpjekje serioze të gjitha palëve për të rritur nivelin e jo vetëm të cilësisë përfaqësimit, por edhe të seriozitetit në një çështje kaq delikate dhe kaq serioze. Pra do ndryshojnë emrat që kanë dalë deri tani në publik? Mund të ketë të tjerë që do t'i bashkohen? Nuk kam informacion, po prirem t'i besoj ministrit, intervistës ministrit. Po ministrit, presidentit, punës e institucionit për një çështje kaq serioze, sepse duam apo s'duam, kjo nuk është nga ato çështjet e një fushat apo elektorale apo një tjetër, por është nga ato çështje që zgjat me shekuj pastaj. Di ka pasur një takim kryeministri i vendit Zoti Rama me presidentin Meta. Ndaj u thash, që besoj që çfarë mendon se mund të jetë arritur aty? Po nuk besoj që është arritur diçka e veçantë, por besoj që është në kuadër të kësaj pra fryme integruese të një ekipi që ka një mendje, një formulë, një format, një ide për të përballur me Greqinë dhe për të shkuar si një ekip i vetëm dhe jo si çeta të ndarë. Megjithatë, për të bërë ekipi duhet dhënë autorizimi nga presidenti Meta. Besoj që në kohën e dur presidenti i Republikës do të japë edhe autorizimin edhe plot fuqishmëri. Kur mund të jetë kjo kohë e dur? Sonte? Nesër? Ja, s'është kjo punë sot apo nesër, është me pra doja jap kur të ketë përfaqësin, ata që jo, presidenti nuk kërkon sepse po donte presidenti atë ja jep gjykatë konstituese, presidenti do një e ka thënë në publik vet, do një klim pranueshme, një diçka të, do të thonë, duhet shkuar si shtet, nuk mund shkohet si me çeta secilit vetëm, do të thonë kjo është. Momentin e durr do ta jap sigurisht. Vetëm se koha po ecën dhe në prill do të ketë një vizitë. Koha e mundësisë për të arritur një marrëveshje. Sepse ka thënë kush do bëhet në prill marrëveshja? Është thënë që në prill do të ketë një vizitë të Cipras, dhe meqense ai vjen. Cipras si mund ta vizitojë jo prill, mund ta vizitojë edhe mars, mund ta vizitojë në shkurt, çdo të bëjë vet. Me Italinë ka zgjatur 8 vjet. Vizita e kryeministrit grek nuk ka lidhje domosdoshmërisht me nënshkrim të një marrëveshje të mundshme mes dy vendeve. Marrëveshja është mes dy vendeve dhe është një gjë shumë serioze, që thotë unë mendoj që njerëzit, stafet ata që punojnë janë duke u marrë seriozisht me këtë punë. Nuk do të ketë asnjë pasojë të mundshme për shtyrjen nëse bëhet shtyrja? Cila pasojë? Kuptimin e integrimit, negociantave. Pse duhet të ketë pasojë në integrim? Se kuptoj, ç'të lidhë ka kjo me integrimin? Kush ka lidhje? Marrëveshja me Shqipërinë dhe Greqinë, po sigurisht që ka lidhje. Po s'ka asnjë lidhje. Po edhe në strategjinë e fundit të Komisionit Evropian, u tha që vendet që aspirojnë, vendet e Ballkanit veçanërisht, do të mbyllin marrëdhëniet me Qinjet edhe marrëveshjet e mundshme. Nuk askush nuk thotë që s'do mbyllet. Të gjithë thonë që do mbyllet. Do shkohet drejt një marrëveshje të tjerë, po do negociohet, po kjo s'do të me këtë logjikë s'do të thotë që sa herë që ti do bësh një çerek hapi diku, duhet të lëshosh territor apo të tjerë. Kufiri është një gjë shumë komplekse dhe serioze. Jo, ideja është përpara dhënjes së rekomandimit për negociatat, që shpresohet të ketë. Rekomandimi është një okay politik nga Athina apo jo. Dhe Athina apo ku diun çdo vend tjetër i BE-s, dhe me sa kam lexuar unë deri tani nuk ka qenë ndonjëherë kusht çështja e
Nuk është kush, po Juncker në Tiranë, në konferencën e shtypit tha. Po Juncker në Bullgari çfarë tha? Marrëveshja do të ishte në Juncker në Tiranë, po përpara ditën mbrapa në Bullgari çfarë tha? Drejt ditën mbrapa në Bullgari, gjithë çfarë tha? Në Bullgari. Po çfarë? Unë Tiranë fola gjithë kuptonë gjë tjetër. Ç'është të merrem me këtë? Çështja e kufirit është problemi se nuk e kuptuam ne Junckerin apo po se diun se s'kam foluar me Junckerin, po sinqerisht un kam dëgjuar mirë Junckerin. Në Bullgari Junckeri tha tjetër gjë. Do unë mendoj që çështja e kufirit është një çështje shumë serioze. Dhe nuk është një çështje që morëm apo s'morëm këtë gradë. Besoj ju kujtohet juve që nga hapja e MSA-s në 2001-shën. Nëse ne në çdo hap do detyrohemi të lëmë territor këtë ose atë, çfarë do të ketë në Shqipëri pastaj për të futur bashkë me Europën? Do të thotë se Shqipëri apo çështje serioziteti. Po këtë radhë është do të jetë një garanti kushtetutës, nëse ç'ndodh gjë. Po s'ka lidhje këtu mohabet, ka vende të Bashkimit Evropian, siç është Kroacia dhe Slovenia dhe vazhdojnë diskutojnë çështjet e kufirit, kanë ardhur nga ish Jugosllavia. E rëndësishme është që Shqipëria ka një klim konstruktive për të vajtur drejt një marrëveshje me Greqinë. Po pastaj sa mund të kohë pres mund të vi, mund të gëzoj për Pashkët po, e më pas të vi prapë për marrëveshjet e tjera dhe është edhe është personazh shumë pozitiv të vinë në Korçë, në Tiranë, në Gjirokastër. Ne kisha në studio sa herë vjen jep lajme, kështu që ishte bënë edhe kështu se ora news. Kishte shumë lajme.